Mbrëma të gjithëve nisim lajmet më gjerësisht. Kryeministri Albin Kurti me disa nga ministrat e kabinetit të tij po qëndron në Bruksel në mbledhjen e 4 të Këshillit të Stabilizimit Asociimit Kosovës me BE-n. Në kuadër të kësaj vizite Kurti ka takuar përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian Josef Borell dhe përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak. Kryeministri Kurti tha se marrveshja për asociacionin e komunave me shumicë serbe nuk është në interes të Kosovës, por për interesa të Beogradit. E Borell ka kritikuar qasjen e Kosovës duke kërkuar implementimin e marrëveshjeve të nënshkruara. Ndonë se ishte takim në kuadër të Këshillit të Stabilizim Asociimit, ku palët në parim prezentojnë pasqyrën e implementimit dhe sfidave që dalin nga MSA, dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë zuri vendin kyç të diskutimeve të ditës. Pala Evropiane insiston në qasje konstruktive të Kosovës dhe Serbisë në dialog, me kërkesë specifike ndaj Prishtinës zyrtare për formimin e asociacionit të komunave serbe në Kosovë. Mirë po për kryeministrin e vendit Albin Kurti, ky element i marrëveshjes së Brukselit nuk ka dritën jeshile të gjykatës kushtetuese të Kosovës. Ai rikujtoi të pranishmit se kur organi më i lartë në shtet doli me vendim në lidhje me asociacionin, asnjë serb i Kosovës nuk ka protestuar dhe se vetëm Beogradi, siç u shpreh Kurti, ka vajtuar për këtë gjë. All these solutions which come from above in order to please certain politicians are not democratic. Të gjitha zgjidhjet që vinë nga lartë në mënyrë që të kënaqen politikanët e caktuar janë demokratike. Unë jam demokrat dhe prandaj besoj që kapitujt e ardhshëm të dialogut duhet të jenë aty për të kënaqur politikan, ta shpëtojnë lëkurën e dikujt apo fytyrën e dikujt, por të shërbejnë dhe ndihmojnë njerëzit. Ne u shërbejmë njerëzve dhe kam frikë se ky asociacioni i komunave serbe është më shumë në shërbim të Beogradit sesa të qytetarëve të zakonshëm serb në Kosovë, për të cilët un po ashtu shërbej si kryeministri i Republikës sonë. Pavarësisht kësaj, shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell insiston në implementimin e kësaj marrëveshje, e cila sipas tij ka peshë të madhe. I disagree with you on the fact that the constitution. Nuk pajtohem me ju se gjykata kushtetuese e pamundëson implementimin e marrëveshjes. Kjo marrëveshje është arritur në mes të përfaqësuesve të qeverive të dyja palëve, të cilët kanë vepruar në mirëbesim dhe në pajtim me normat ndërkombëtare. Më vjen keq, kryeministër, por ne duhet të vazhdojmë të kërkojmë implementimin e marrëveshjes. Ne e dim se ka marrëveshje të hapura. E di se të dyja palët nuk kanë implementuar marrëveshje, por kjo marrëveshje është shumë e rëndësishme. Shefi diplomacisë evropiane gjithashtu e cilësoi siç u shpreh të pakuptimt organizimin e takimit të ri në mes të kryeministrit të Kosovës dhe kryetarit të Serbisë, përderisa nuk ka gatishmëri tek palët që të çojnë tutje procesin. Kontaktet që i ka zhvilluar Borrell me liderët kosovar dhe serb dhe vizita e fundit e Miroslav Lajçak në Prishtinë dhe Beograd kanë dëshmuar sipas tij se kjo gatishmëri nuk ekziston për momentin. Ishte ky takimi i katërt me radhë i Këshillit të Stabilizim Asociimit, marrëveshje kjo e cila mundsoi që Kosova të hyjë në raporte kontraktuale me Bashkimin Evropian. Gjatë takimit në mes tjerash janë diskutuar sfidat në implementimin e marrëveshjes, sikurse edhe adresimi çështjeve që janë identifikuar në raportin e fundit të progresit. Kryeministri Albin Kurti përsëriti domosdoshmërinë e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës, duke rikujtuar se vendi ka përmbushur mbi dy fishin e kushteve të kërkuara në krahasim me shtetet tjera. Zyrtarët evropian përmendën se Kosova ka shënuar progres dhe u kërkua përkushtim në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe reformat në administratën publike. Komisari evropian për zgjerim Oliver Varhelli kërkoi nga Kosova që të jetë gati për implementimin e planit evropian për investime në Ballkanin Perëndimor, por nënvizoi se realizimi strategjisë për një konektivitet më të mirë në mes të vendeve të rajonit nuk do të kishte kuptim nëse vazhdohet me barriera doganore apo pengesa për lëvizje në mes të vendeve të rajonit. Prandaj ai u shpreh se pret nga Kosova që të jetë pjesë e integrimeve rajonale. Për post takimit të Këshillit të MSA-s, kryeministri i vendit zhvilloi edhe takime të ndara me zyrtar evropian, përfshirë këtu edhe presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe kreun e Parlamentit Evropian David